Hej, superfami! Është koha juaj! E jani të dëgjojmë së bashku një histori të re, që do t'ju çojë në një vend ku do të takoheni me miqtë të rinj dhe ku ndodhen shumë aventura. A njihni Tomin? Jeton në një ferm. Për ditëlindje, mori dhurat një zogë të vërtet. Tomi u kujdes për të gjitha vetë. Dal nga dal, zogu bu pul. Pushi i verdh u shndërua në pupla të bardha. Prandaj Tomi e quajti pula bardhosha. Në hambar, i ndërtoi asaj një furik. Dhe sa herë që pula bardhosha bënte vez, kakariste e mezët e lartë. Ndërsa gruri në fusha rrite gjithnjë e më shumë, pula bardhoshe nuk po bënte më vez. Mami, si është puna me pulën bardhoshe? Ajo nuk po bën më vez dhe zhduket në arat me grur. Ti e shprit, Tom. Mami ti i buzqeshin ndërsa fliste me të. Dhe pak javë më vonë, Tomi e kuptoi mirë pse. Mami, shiko! Nga fusha doli pula bardhoshe me një tuftë të tërë zosh. Tomi ishte shumë i lumtur. Një ditë, në ferm ra alarmi i zjarit. Arat me grur po digjeshin. Zjari arriti deri në ferm. Ku është pula bardhoshe? A është ajo? Tomias nuk e imagjinonte dot se mund të ndodhte diçka pulës bardhoshe. Ndaj rendi me vrap për ta kërkuar në të gjithë fushën. Por fatkeqësisht e gjeti atë të djegur para këmbëve të tij. Ai e ngriti pulën dhe poshtë saj gjeti të gjithë zojt e saj të friksuar dhe të grumbulluar afër njëri tjetrit. Si është e mundur vall? Kafshët e kuptojnë kur reziku është afër. Kur zjarri u ofrua, zojt kërkuan mbrojtje nga nëna e tyre. Pula mund kishte ikur, por zojt nuk mund të fluturonin. Pula bardhoshe i donte të vegjëlit e saj dhe kështu i hapi krahët mbi ta dhe e la zjarrin ta digjte në vend të zojve të saj. Ajo sakrifikoi veten që fëmijët e saj të mund të qëndronin gjallë. Dhe dashuria e Jezusit mund të krahasohet me këtë. Tom, kujto gjithmonë se Jezusi dha jetën e tij me dëshirë që ne të mund të jetojmë. Super fëmijë, këtu përfunduan edhe minutat tona për sot. Mos harroni të na ndiqni nesër në të njëjtën orë. Këtë histori mund ta ndiqni edhe në kanalin tonë në YouTube, Radio 7 Albania dhe në website radiovis7.net. Nëse ju pëlqeu historia, na shkruani në fëmijë@radiovis7.net.